Qeveria shqiptare ka dhënë një fond prej 1 milion dollarësh, i cili do të përdoret për të mbuluar të gjitha shpenzimet e aktiviteteve që do të zhvillohen me rastin e vizitës së Papa Franceskut. Në fakt, ky fond do të shtohet fondit prej 3.3 milion dollarësh që ka akorduar Bashkia e Tiranës për rehabilitimin e sheshit Nënë Tereza. Pavarësisht kohës së shkurtur në dispozicion, ministra e Kulturës Mirela Kumbaro, gjatë inspektimit të ecurisë së punimeve në sheshin Nënë Tereza, ka deklaruar se ai do të përfundojë brenda afatit. Jet gati sheshi më 10 shtator ashtu siç është projekti? Pas një diskutim, pas një dilem. Objektivi ynë është që ta kemi dhe më përpara, po data 10 shtator është data për cilën ne jemi angazhuar edhe juridikisht edhe moralisht që sheshi të jetë gati, sepse konfirmoj edhe një herë që afati është shumë i shkurtër dhe po punohet me ritëm të plot. Ministra Kumbaro ka shpjeguar edhe ndërhyrjet kryesore dhe aktivitetet që do të zhvillohen në kuadër të vizitës së Papa Francesk. Vizita e kreut të Vatikanit më 21 shtator. Pritet të shoqërohet edhe nga një numër i lartë pelegrinash, por edhe gazetarësh nga e mbar bota, që do ta ndjekin meshën drejt për drejt nga sheshi Nën Tereza. Aktualisht në sheshin Nën Tereza po punohet në shumë fronte. Rehabilitimi i shatërvanit po bëhet nga Bashkia e Tiranës dhe është hequr krejtësisht, ndërsa fasadat e kompleksit të godinave që krijojnë sheshin, pllakat e prishura të trotuareve po zëvendësohen, duke ruajtur identitetin e sheshit, po bëhen nga qeveria. Papa do ta mbajë meshën më datë 21 shtator. Në balkonin e katit të dytë të Universitetit Politeknik, i cili po ashtu i është nënshtruar një ndërhyrje, ndërsa statuja e Nën Terezës është nën vëmendjen e eksperteve, duke i dhënë më shumë shkëlqim. Përveç sheshit Nën Tereza dhe pallatit të koncerteve, Muzeu Historik Kombëtar është një tjetër pikë e rëndësishme që po ndërhyhet me rastin e vizitës së Papës, pasi do të kthehet në një qendër kyçe të aktiviteteve kulturore, që do të zhvillohen jo vetëm gjatë ditës së vizitës së Papa Franceskut, por gjatë gjithë javës që do të paraprijë këtë vizitë të shenjtë.